Nata e Kadrit është një natë e njërëndësie të veçantë për besimtarët musliman gjatë muajit të Ramazanit. Në vigjilje të kësaj nate, kreu i shtetit Bujar Nishani ka shtruar një iftar, ku ishin tëftuar personalitetet të njohur të fes, kulturës, politikës, si dhe ambasador. Në fjallën e rastit, presidenti tha se për mes agjerimit, besimtari revokon vlerat morale për mes reflektimen mbi krijuesin, botën njerëzit, marrëdhëniet e tyre, problematikat si dhe për aq sa është e mundur për zbutjen e atyre problematikave. Me anë të këtij riti të shenjtë, muslimani agjerus rievokon vlerat morale dhe shenjtërore për mes reflektimit mbi krijuesin, botën njerëzit, marrëdhëniet e tyre, problematikat, si dhe për aq sa është e mundur për zbutjen e atyre problematikave, humanizimin e tyre. Për të përcjellë të plot mesazhin e tij, presidenti Nishani ka vënë përballë të shkuarën dhe të tashmen. Ishte pikërisht ky besim i pafund tek Zoti. Ishte pikërisht kjo bindje e palëkundur tek të mirat e sakrificës dhe durimit që e mbajtën gjallë besimin dhe bën të mundur që Zoti. Presidenti e mbylli fjalën me urimin për një agjërim të lehtë të pranuar, ndërsa mesazhe paqeje dhe harmonie u shpërndan edhe mes të ftuarve të pranishëm.